Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, sot ju mungon shumë një person i afër që për momentin ndodhet larg jush, për këtë arsye jeni bërë pak nostalgjik. Demi, nëse humori nuk është aq i mirë, largoni shqetësimet dhe mendimet e zymta, si dhe lejojini vetes një pushim të këndshëm me partnerin. Binjakët, në qoftë se partneri do të tregohet i ftohtë ndaj programeve tuaja të ditës për impenjime në punë ose nga dembelizmi, natyrisht përfitoni për të argëtuar me miqtë tuaj. Gaforia, do të kaloni një ditë pushimi larg studimit dhe punës, dhe kjo do t'ju bëjë shumë mirë. Nga ky pushim dhe qetësim mund t'ju lindin ide të reja, jeta në çift duket tashmë se është e stabilizuar. Luani, që në orët e para të mëngjesit mund të ndiheni nervoz dhe të tensionuar, në dashuri pritet një ktesë pozitive si për çiftet ashtu edhe për beqarët, kujdes me shëndetin. Virgjëresha, mundohuni të përqendroheni në nevojat tuaja. Kohëve të fundit distanca me partnerin ju bën të ndiheni të lëmpazdore dhe jo shumë të vlerësuar. Peshorja, mund të përballeni me jo pak vështirësi në nisjen e projekteve të reja, ndoshta sepse nuk ndiheni të sigurt në zgjedhjet e bëra në të kaluarën ose sepse nuk u besoni bashkëpunëtorëve tuaj. Akrepi, tregohuni shumë të kujdesshëm në zgjedhjet që do të bëni, sidomos në zyrë, do të merrni përgjegjësi të reja për karrierën tuaj, por mundohuni që të mos i ezauroni të gjitha energjitë tuaja. Shigjetari, përqendrohuni vetëm në projekte me rrezik të ulët dhe mundohuni të shmangni stresin. Ata që janë në çift do t'ja dedikojnë këtë ditë njeriu të zemrës. Bricjapi, do të nisë një ditë gjatë së cilës do të jeni shumë të angazhuar në zgjidhjen e disa situatave të papritura. Në dashuri do të jetoni momente pasioni. Ujori, pritet një ditë paqësore dhe relaksuese dhe ju do të ndiheni disi më të qetë pasi keni kaluar një javë të pasur me ngjarje dhe projekte. Shëndeti do të jetë për mrekulli, nuk do të keni as shqetësimin më të vogël. Peshqit, dita e sotme pritet të jetë e ngjeshur dhe intensiteti në punë do të sjellë shumë lodhje, po aq edhe kënaqësi kur rezultatet në fund janë tepër pozitive.